Replik, zoti Kurti. Si kur të ishim pa ndikim, nuk do të kishit marrur mundin të përgjigjeshit. Pra ju e demantoni vetën, sa herë që flisni, s'ka nevojë të demantoj dikush tjetër, ka që inteligjencë dhe logjik keni. U tha që po ju ofendoj, dhe mos u zgërdhini. Ju tha që po ju ofendoj, po nuk mund t'ju ofendoj juve përderisa ju s'keni dinjitet. Ofendimi presupozon që subjekti në anën tjetër ka dinjitet. Unë çfarë do konstatimi që bëj për juve, kur s'muj më ofendu. Prandaj nëse ju thoni që unë pi ofendoj, ju po gënjeni. Nuk jam duke ju ofenduar, jam duke konstatuar se shjeni, pra paqallër. Matutje, ne se kemi kundërshtu autostradën, po i kemi kundërshtu hajnat që po vjedhin në autostradën e kombit në emër të kombit. Trefishi i çmimit. Ju po vjedhni në emër të kombit. Kjo s'ka të bëjë me asgjë kombëtare. Njësoj aeroportin e Prishtinës. Ja keni ngjitë emrin e komandantit Adem Jashari, e keni bë djalin e Hamzës drejtor të bordit për me shit më shpejt e ma kollaj. Ju edhe në përmendoret e dëshmorëve në tendera vjedhni. Jeni hajna tipik, hajna klasik. Tjetra, është evidente që qytetarët janë të ofenduar me këtë shiti që po e bëni të distribucionit të kekut. Dhe ky është një krim për cilën drejtësia dhe gjyqësia e një shtetit të së drejtës nesër do të veprojnë mbi juve. Kjo është e domosdoshme dhe e pashmangshme. Për këtë ju duhet shkoni në burg, sepse ky është krim. Me shit për 26.3 milion këtë rrjetin e Kosovës të energjisë elektrike, ky është krim. Prandaj mos u zgërdhini, po bëhuni njëri serioz. Se gjendja është serioze. Mos u zgërdhini, kryeministër. Nuk jeni as serioz dhe as i sinqert. Ju s'mund ta përfaqësoni qytetarën e Kosovës me këtë zgërdhirje.